Rikthehemi në studio për mysafirin e ditës. Sot do flasim për ushqimin e shëndetshëm, në veçanti ushqimi ku realizohet në mënyrën e artit, ta themi kështu. Ka dikush i cili ka talent në këtë aspekt dhe për ta tërheq një person që të hajë diçka të shëndetshme, normal që duhet dhe servimi të bëhet i tillë. Për këtë do flasim me blogeren, tashmë shumë të njohur në Maqedoni dhe më gjerë, Besime Imeri Ajeti. Mirëmëngjesi, mirëserbet. Mirëmëngjesi, mirëserbet. Faleminderit që gjetët kohë jeni pjesë e programit tonë. Si fillim, desha ta di si fillon dita juaj, sepse programi jonë është mëngjesit, e ku e pini kafen e mëngjesit, si nisën? Faleminderit për ftesën fillimisht. Dita ime fillon në mëngjesi e gjithë nanave, pijet kafja në mëngjesi në shpi, dhe pastaj vazhdojmë rutinën e ditës, pregatisim mëngjesin, lajmë, fshim, luajmë, bëjmë detyra edhe kështu më radhë. Është në fakt një punë, ta themi, e lodhshme ose punë stresuese që në të njëjtën kohë të kujdesesh qoftë për edukimin e fëmijëve, por njëkohësisht edhe për punët në shtëpi. Puna e nanës nuk është punë stresuese. Mirë, po te kalohet. Po, absolutisht. Janë ato uljet dhe ngritjet ndonjëherë, lodhja dhe përditshmëria, domethënë rutina e përditshme, por që nuk është e bezdisht më asnjëherë. Normal, në qoftë se merresh me fëmijët e tu. Atëherë, unë e di se në për shumë intervista ju keni theksuar procesin se si keni, në fakt, si jeni futë çështjes së për qenë blogere njëkohësisht dhe për ushqimin e shëndetshëm, por pasi që në programin ton ose në televizionin ton je për herë të parë, do doja që ta elaboronim si fillim këtë iniciativë në fillim, si e morët. Atëherë, si fillim, qëllimi im nuk ka qenë asnjëherë që të nisë diçka të bëjë si blogere. Kretë kjo punë e blogger lëkut ka ardhë këshu vetë beti u spontanisht. Kur ka qenë vajza ime vogë lajza, diku rreth 3 muaj, 4, edhe fillova të ledzoja në për social media për ushqyrien, sepse po afronte muaj i 6, edhe doja të pregatitesha pak më mirë se sa që kam qenë tek vajza ime madhe, nuk doja t'i bëja ato gabime që i kam bërë atëherë. Edhe duke kërkuar, duke lexuar, gjeta grupin Këshilla dhe Receta për Beba dhe Fëmijë. Ky grup ka qenë gjëja që më ka ndihmuar më shumë ti në botë. Fillova ushqyerjen, fillova të jem aktive shumë në grup, fillova të postoj, pastaj fillova të lexoj njëkohësisht edhe web faqet e besueshme, dhe pastaj adminet e atëhershme, Teuta dhe Edona, më kanë ofruar që të jem edhe unë pjesë e administratoreve. Pranova me knajsi dhe këshu vazhdoj e gjithë kjo grupi onë përbëhet për një grupi të math të nanave, mbi 36.000 nana, ku promovojmë kryesisht ushqyerjen e shëndetshme tek fëmijët, gjithmonë duke u bazuar në Organizatën Botërore të Shëndetësisë, Akademinë Amerikane të Pediatrisë dhe UNICEF. Tani më jetojmë në kohën moderne dhe rrjetet sociale janë shumë tematikë dhe aktuale. Është e vështirë në fakt një faqe që të jetë e besueshme sepse nuk ka ligje sa e di për rrjetet sociale, sa edhe në qoftë se vinë ndonjë ligj, realisht quhet si shtet jo demokratik. Mirë, po sa mundoni që ta mbani atë, domethënë statusin e besueshmërisë, që të paktën njerëzit kur të klikojnë thjesht të dinë se ka një informacion të sigurt. Tani, nëse po flasim për grupin, te grupi gjithmonë informacione që i sjellim në që t'i lexojnë nanat, do më thënë në gjuhën shqipe, gjithmonë shkruhet burimi informacionit që ku është marrë. Ndërsa, sa i përket blogut tim, aty kryesisht kam më shumë pjata kreative, do më thënë nuk kam shumë informacione. Vendosa ta hap blogun në Instagram, sepse fillimisht ka fillu në grup kjo puna e kreativitetit të pjatave, po që mos më humbin pjatat, se kur postona të shkojmë poshtë, dhe që nana t'i kenë në një vend të përbashkët, pjatat të mija kreative që të frimzohen, t'u gatuajnë fëmijëve të tyre, vendosa të hapë Instagrami, që t'i kemë vetëm pjatat kreativa aty. Si të lindi kjo idea e pjatave kreative, qëftoj dhe regjind që t'i ndjekin? Ishte një periudhë në grupë, ku një pjesa dërmuese e nanave
duke u përfshirë edhe unë, ankoheshim se nuk po han fëmijët, refuzojnë ushqimet, edhe filluam të zbukuronim pjatat, të bëjmë diçka kreative këshu, edhe pastaj e gjeta veten, edhe vajza filloj të hajmë mirë, edhe unë e gjeta veten, pjatat kreative janë, si të them, i krijoj në momentet kur jam mirë dhe thjesht ndjej relax, nuk ndjej stres. Stres ndjej pas i e bëj pjatën kreative se bëhet kuzhina, o zot. Haos, mund të quajmë kështu. Mirë, ka shumë pjatat të bukurat, tërheqëse, ndoshta kjo i tërjek më shumë fëmijat, kur i shojnë dhe për të konsumuar? Pastaj është edhe prezantimi, se nuk është se vetëm e bëra pjatën, e vendon për para dhe nda që haja, nda që mos e haru, me thënë, është një loj teknike që du t'ja prezentosh, ja se du i ham veshin, du i ham këmbën, du i ham hundën, ka pas raste ku vajza vogël ka reagu, jo, kur e ka pëlqy një pjatë shumë, si për shembull këtë tweetin, jo, tha, nuk kam qef të hasë, gjyna është. Edhe unë për këtë desha të pysë, ndo të rast që ndo njerë thot nuk e hasë, pëse është... është gjyna t'ja ham veshin, është shumë i mirë. Po, edhe kjo është shumë, shumë e bukur, në fakt idea interesante dhe cilat janë shumë, shumë të rejtëse. Ka patur rast të të kopjojnë? Po. Po, si e laboron këtë pjesën kur të kopjojnë? Po, kopja mbetit. Po, mirë po në përgjithsi, do me thënë çështja autorësi sa luan rolin këtë aspekt? Tashi, unë e kam lënë në heshtje, le të jetë në ndërgjegje në tyre, Kaq, nuk e komentojmë më shumë, mirë po e theksuat shumë bukur, kopja është kopje, fundja, originalja mbetet originale. Mirë, pasi që i përmendën shpesh, dhe me thënë nëna të reja, disha da di se në të preka ditura nëna të reja për të fakt, për të kujdesur për fëmijën e parë dhe sa i kanë informacionet e duhura? Tash, se cila nanë në mënyrën e saj, mundohet të kujdeset për fëmijën e saj. Dhe me thënë, nuk ka një mënyrë të gabuar dhe një mënyrë të drejtë. Se cila mundohet në mënyrën e saj të kujdeset, të ushqej mirë, të pregatis ushqime matë mira. Êshtë ajo puna e informacionit. Dhe me thënë, asun nuk kam pas informacionet tek Dilara për të rëshërën që është të shëndechme për fëmijët. Dhe grupi për këtë gjë është që të asërvojmë dhe të japim informacionet që të ushqehe në mënyrë të duhur. Keni konsulta me nëna të zëmë pasi që jeni një grupi madhë, besë se duhet të dilni tashmë dhe në teren që të bashkëbisedoni më afër me gjithë nëna të reja. Si që ndronë kjo? Jo, ashtu nuk kemi. Kemi diçka në plan, po kjo le të jetë këshu... Po, për të ardhme. Po, surprizë. Përveç grupit, edhe theksoj që grupi është jo profitabil, do me thëmë dheri tani është gjithë shka që bëjmë ne si administratore, Dona, Teuta, Bronilda, Duresa, Dituria dhe Loreta. Jemi një bashkimi trojeve shqiptare, jemi në Kosovës, Shqipërisë dhe Maqedonisë. Gjithë shka që bëjmë është punë vullnetare dhe vullnet mirë, do me thëmë, është humane. Ju jeni komuniteti parë, apo në rjetet sociale? Po, jemi komuniteti parë në rjetet sociale, që kemi thyrë shumë tabu tema. Kemi informu nanat për kripën e Himalajeve, për vajnë e ullirit, për tërshërën, për zëvendësime të shumta, që kemi bo gabime të gjitha. Kemi informu nanat që në vend të sheqerit të bardhë përdorim mjaltën, në vend të kripës të bardhë kemi fut kripën e Himalajeve, në vend të vajtë lule djelit që rishtazi është përdorur të ne, kemi ofru vajnë e ullirit, dhe mendoj që ja kemi dalë, ja kemi dalë me sukses. Êshtë dhe në fakt shumë mirë në qoftë se fillim që të hamë shëndetshëm, sepse duhet të kujdesemi për trupin tonë, më pas për të tjere. Nëse jo për vete, ndo me thënë, unë e shpesh ju theme dhe tjerve, imja iku më, u bo qa u bo, urita si urita dhe do vazhdoj si do vazhdoj, por rëndësi ka fëmijët, të servohet atyre diçka e mirë. Dhe e shëndechme. Zakonisht, gjykohen nëna të reja në qoftë se i kushtojnë shumë rëndësi fëmijës në këto loj aspekte, nga vjerat ose nga nëna, sepse thonë se nësi i kemi rritë fëmijë dhe ja si janë. Zakonisht, kam parë që i gjykojnë. Cili është komenti juaj në këta aspekt?
Le të vazhdojnë, le të kujdesen për fëmijët e tyre, ashtu si vjera, ashtu edhe nëna, dhe më thonë të dy vjerat, kushtimisht të them, i kanë rritë fëmijët e tyre, si i kanë rritë, kjo fjalë nuk duhet të përdoret nga ne, nga brezi jon, po ato kanë të drejtë ta përdorin, se ashtu janë rritë dhe ashtu na kanë rritë. Do më thonë, tani ndonjë... Po ka qenë nga bim apo jo? E di si është puna, ndonjëri ju jap të drejtë për atë fjalë që e thot ai brezi atyre, sepse ato e kanë marrë mollën nga pema dhe na kanë dhënë neve. Kemi ngrënë më shëndetshëm se sa tani. Deri diku. Mirë, të flasim për beben e sapo lindur. Cilat janë ato gjërat të cilat nuk duhet i konsumoj një bebe, mirë po pa domethënë mos dijenin, domethënë e nënës, ju japim vazhdimisht. Cilat janë ato? Tani, beba e sapo lindur, prej ditës parë që vinë në shtëpi nga materniteti, e deri në moshën 6 muajshe, duhet të ushqet ekskluzivisht, si pas OBSH-jes, AAP-jes dhe UNICEF-it me qumësht gjiri. Ekskluzivisht, absolutisht, as që tjetër, as uj, as limon që përdore këtu e ka kap lemza beben, pak limon, 2-3 pika limon, është totalisht e kabushme. Në munges të gjirit, thot OBSH-ja, në munges të qumështi të gjirit, do t'i jepe qumështi formull i përshtatëshëm për beben, por jo qumësht lope. Qumështi lopës jepet pas vitit të parë të jetës, diku rreth 200-250 ml mbrenda 24 orëve. Dhe më thënë, aji që i përmbush të gjitha nevoja ditore të një bebe, është qumështi formull në munges të gjirit, duhet të theksojmë. Dhe nuk është e drejt jepet qumësht lopës, sepse qumështi lopës është për viqin adekuat dhe jo për fëmijen. Edhe pse ishë, në fakt, i bënë më të shëndetshëm, më të trashë fëmijet? Pa. Pastaj, pas muaj të 6, fillohet me ushqerjen e bebes, ku në grupë e kemi cilësu dhe i kemi cek produktet e para që duhet të testohen, si luga e parë, e bebes, janë futen, është e mirë të fillohet me perime, nuk ka ndo një regull të shkruar, do me thënë që pa tjetër, por më aqë sa kam lexuar, qumështi nënës anon pak nga shija e ëmbël, dhe fëmija tani më e njesh, beba, do me thënë, e njesh shija e ëmbël, dhe është mirë të fillohet me perime, sepse perimet kanë shija neutrale. Dhe duhet fëmija kur e mëson për shijen e perimeve, fillimisht pastaj do më thënë është letë e pranushme shija e ëmbël, e bananës, e mollës, edhe e karotës edhe e të tjerave. Dhe pastaj vazhdon me drizna, me receta, me gatime për fëmi. Kam dëgjuar nëna treja të cilat ju japin fëmijëve pa shije, do më thënë pa kripë, pa sheqer, pa asgjë, me qënë se bënë më mirë. Po, është gjëja më e mirë që mund. Është suksesi më i madh një nëne ta mësoj fëmijën të haj pa kripë dhe pa sheqer deri në vitin e parë të jetës. Pas vitit të parë, do më thënë, kripa e Himalajeve duhet në mënyrë të moderuar, ndërko sheqerin e bardhë duhet zëvëndësuar me mjalt ose me sheqer të kokosit. Në qoftë se i ke këto, i bëjnë mirë. Sa është e vështirë që ta mbash këtë për një nënë? Sepse tani më kujdesi është edhe të gjyshja edhe të këto? Tani po flasin nga vetja ime, kur jeton vetëm në shpi, pa personat e tjerë që të ndikohet fëmija, natyrisht që është shumë e letë dhe menaxhon më letë punën e ushqyerjes dhe atë mbajtjen sa më larkë të fëmijes nga këto paketimet e dyqanit, dhe më thënë nga këto qipsit, smokit, qa janë, qa egzistojnë. Nuk, e kam thënë edhe diku tjetër që dhe shpesh më pyesin, a hiq nuk hanë vajzat e tua për dyqani? Jo, mi hanë, si nuk hanë, se të kudo rethi ta bënë të atil, shkolla, sërvon qipsi, jo sërvon, po i ke dyqanet rethe për qarkë, 2 metra larkë shkollës, dhe është fëmi, nuk arin të kuptoj që është e dëmshme, do më thënë një pako qipsi, po fillimisht ju them, mësojën i të hanë mëngjesin mëngjes, drekën drek dhe darkën dark. Se më brënda atyre vakteve, nuk e di, unë mundom të kuptoj maksimum nanat që thonë që, do më thënë, fëmija e tyre kërkon qipsi, ndikohen, fëmija ndikohet. Po, normal, po, është shumë i vogël. Po, duhet të rrim, jo të te prohet, dhe më thënë, jo fëmija, sa është gjupë e gjumit, hajnë ndikohet kola dhe hajnë të qipsi.
Po, duhet ti largojmë këto. Zakonisht nëna thonë se dallojnë fëmijët. Tek ju si ka qenë kjo shembull ta zëm, cili fëmi ka qenë më strikt në këtë aspekt dhe cili ndoshta ka bërë më shumë? Tash, te Dilara nuk kam pas informacione atë sa duhet. Ka pas gabime që i kam bërë edhe vetë, mbase. Pa vetë dije, natyrisht. Por, kur Dilara arriti në një mosh 4-5 vjeqare, vazhdimisht i flisja për ushqyrjen e shëndechme, edhe ja servoja një kosisht. Edhe, mendoj që me Dilara ne kam më të letë këtë punën e ushqimit. Edhe në shkollë ku shkon, nuk dëshiron të blej tost, si blejnë shoqet, Coca-Cola, si blejnë shoqet. Dhe gjithmonë më informon që shoqet kam blerë Coca-Cola, sot unë u çudi, aftoft i madh jashtë. Ndërsa unë e thot Coca-Cola-n, ju tha shoqeve që Coca-Cola-n e pi veç kur shkojnë në ndonjë ditëlindje tek dikundi, domethënë ku festohet ndonjë ditëlindje, ato u çuditën me mua, domethënë e shoh që i ka hyrë në kokë. Ajza është akoma e vogël, e mbaj unë në kontroll, në kontroll të moderuar, edhe pse është kokë fortë jashtëzakonisht. Do shkoj e saja, është ashtu tipi që edhe kur futemi në shitore, që është sfit për mua të dalë në qytet me ajzën, nuk është se i hanë, thjesht do të ambush i qese. Shkojmë shpi i derdhë prej qese edhe nuk i prekë fare. Edhe bile edhe nëna ime gjemë thoshte që të pak të në të hajë, ma hajë, se i bleti, po hajë tash, se u ngellëm duke ngrënë ne, do më thënë këto që i blenë, tipo, me Dilarën e kam më të letë, thashu. Po, Ajza e ka atë stilin e vetë, është e vogël akoma, 3 vjeqë. Nëjse, vajzat e vogla, e kuptoj se unë jam vajza me vogël dhe di se në këtë aspekt jemi nështë pak më të lastuar ose më të lastruar. Mirë, një në fakt, në qoftë se ndalemi tek çështja financiare, mund se cila familje ta përballoj këtë jetën në shëndetshme? Po, pa diskutim. Në fillim të duke që kushton shumë, po kur merë të bësh një matematikë dhe një për logaritje, e shë që kjo të kushton më pak në basë ekonomike, do më thënë. Dhe të kushton më shumë në shëndetin tënë se kujdesesh për mirëqenjen e trupit tënë. Qështja nuk është, se zakonisht njerëzit e marrin si perceptim të parë që duhet kesh shumë para. Jo, jo, nuk është. Mjafton që të kesh dëshirën. Për shembull, unë furnizohem me drithna njerë në dy muaj e gjysë. Mjaftojnë, do me thonë, për këtë periud. Bile edhe te projnë, po pas dy muaj e gjysë nuk i përdorë më edhe në që se kanë ngellë. Po. I huthë marë tjera. Ndërko me pem dhe perime, furnizohem gjdo jafë. Mirë. Në fakt, desha të ndalim pak të ka jo që ju këtë e keni profesion apo pasion? Pasion. Pasion. Po. Mirë po, në tarë... Gatimi ka qenë pasioni im që e vogël, që e vogël kam gatua. Nëna ime ka qenë roba qepse, dhe unë indimoja gjithmonë, që ajo t'i mbaroj punët që i kishtë përësitura, unë gatuaja. Nëna ime qepte në katin lartë, unë kuzhinën poshtë, dhe komunikonim këshu, sa t'i fusë kripë, sa t'i fusë ujë, edhe, dhe më thënë, nuk është se e kam detyrim të ju bëjt për të ngrënë, është thjesht, e kam pasion, është dëshira ime të gatuaj. Edhe nuk më vjenë mërzia asë njerë. Mendoni këtë ta kryoni si një lëj biznesi, për shembul që të ketë shqit blerje, apo të kryoni atë brendin tuaj, ta themi kështu? Në social media ka plot web dhe blog edhe web faqe që këtë mënyrë e kanë kryuar si brendin e tyre dhe bëjnë shqitje, bile është një blogger, që pjatat e ti kreative i bënë foto, fotografi muri, do me thënë, për zbukurim të dhomës. Po, edhe kjo interesante. Po, këtu të këne nuk besoj se funksionon kjo. Për shëmullu, po bëjnë një vjetë e gjysë, blogger, këtu, po flasë në Tetov, furnizohem me produkte nga DM, që është në Palma ma, drogeri e markë, të vitalijes, produktet e vitalijes, naturës, shpesh ka ndodhë që u kam bërë tak, kure kam përshkru recetën dhe nuk ka pasas një koment për të më sponsorizuar që unë t'ju bëjë reklamë produkteve të tyre, se këshu funksionon. Po, normal. Po, jo. Tani më... Mirë shpresoj që të pak të në të ketë një vedien të ardhmen, dhe të mere, do me thënë, nuk ka shumë blogere në Maqedonia, po, ta themi në thënë, za konkurenca është... Nuk keni konkurent. Nuk kam kërkuar, do me thënë, të Maqedonisë, po nuk kam asur.
Mirë po, në Shqipëri dhe Kosova po triumfon për momentin. Mirë, për pos, do me thëmë, blogeri që e keni tani dhe faqen, ju keni patur dhe një faqe tjetër me çështjet e... Po me qëndisje. Po me qëndisje, na trego pak për të. Puna e Dorës ka qenë gjithmonë këshu që më ka qetsu dhe më ka dhe një farë relaxi. Edhe kur ishte Dilara 2 vjeqe e gjysëm, fillova të merem me qëndisje se zdia që të bëja gjithë ditë në shpi. Kam pas një faqe, faqe ekziston akoma, po është e pa publikuar. Nuk është fshirë, por është mbyll. Kam punuar shumë, kam fituar, nuk e mojë dot. Edhe erdhi ai momenti që ma nuk kisha mundësi të t'i krijoj në kohë porosit. Sepse u bëra me dy fëmi, kisha obligime familjare, të ulesh të qëndisë çdo kohë. Dilara ka qenë fëmi më i butë, dhe më ka lënë hapsirë për të marrë me këtë lloj biznesi, ndërko Ajza, jo. Kur lindi Ajza, do më thënë, gjithë vëmendja shkoj te ajo edhe e lashë. Po, mirë po tani jeni me këtë komunitetin këtu. Më intereson, në fakt, një pytje shumë kështu kureshtare jam, do më thënë, ju jeni gjithë vajza në grupa, po? Jo, kemi edhe babalarë. E, këtu desha të ndalem, do më thënë, sa është interesimi i meshkujve në të aspekt? Janë të heshtur, se statistika që ti nxjerë Facebooku në grupë, tregon sa përqindje meshkujve, është një përqindje shumë, shumë e vogël, mund të them 9% prej kretë membersëve që i kemi aty, 9% më duket na del që është gjinia mashkullore. Nuk është se nuk na lexojnë, po janë të heshtur akoma. Akoma nuk kemi arritë në atë stadin ku babalarët të flasin, të komentojnë një recet, të postojnë poste e kështu. Po, ndoshta pse janë të fiksuar tek ajo që tek ne, në fakt, dije që femra është për kuzhinë, mirë po realisht meshkujt më të mirë kuzhinjerët janë. Po, absolut. Kështu që duhet ta kemi këtë aspekt që dijen më shumë të avancohen ose të inkuadrohen në këtë lloj tema. Si për fund, desha ta di sa ka ushqime bio në Maqedoni dhe a ka rasti që ti porosisni jashtë? Jo, nuk kam rastisht akoma, e ceka dhe ma herët që produktet që unë i përdor për vajzat e mija dhe për vete, se buri nuk e fusim këtë kategori, saj nuk ka ushqime bebesh. I marë furnizom në drogeri e markë në Palma Mall, që është në katin e parë. Disa produkte i kam mungesë, për shembull millrat, millin e thekrës, të gjitha llojet e millrave nuk i ka, dhe kështu detyrohem të furnizom nga produktet e Vitalies ose Naturës ose çfarë do lloj tjetër. Tani për bio, ne i marim për bio, po se sa qëndrona jo mbrënda, aty nuk e dim. Ndërko për perimet dhe pemet, i marë gjithmon në Gostivar të kyrja parë që është, se ju bëra reklam falës, po ajo është më e besueshmja për mua, dhe gjithmon i marë aty. Kështu që mund, do me thënë, të gjesh, nuk është edhe shumë keqë situatë. Ta shi logike që të blesh domate ta shi, domatja nuk e ka sezon, dhe duhet të adish që është rritë, si është rritë edhe... është artificiale. Po, absolutisht. Por, produktet e sezonës nuk dyshoj atë ty ku i maron. Për fund, kendo një mesaj për gjithë nënat, për gjithë gratë, për gjithë vajzën, edhe babalarët, pëse jo? Po, për nënat, njëherë faleminderi që jeni pjesë e grupit, faleminderi që postoni vazhdimisht, faleminderit që na keni bërë kaq të përkushtuara, sepse kemi ndihmuar njëra tjetrën, të më thënë, nuk është se unë jam aty, administratore, dhe tash i di të gjitha jo. Edhe ne kemi gjëra që kemi mësuar nga nënat në grupë. Faleminderit që na keni bërë komunitet kaq të madh dhe kaq të shëndetshëm. Një mesazh për nënat nga Tetova dhe të gjithë ata që më ndjekin, futuni në grupin Këshilla dhe Reçeta për beba dhe fëmi dhe të shtohemi pak se ngela vetëm unë aty. Vetëm unë edhe një pakic tjetër, edhe do doja të kisha më shumë nëna nga Tetova, më shumë nëna aktive, do më thënë se ka, po nuk janë aktive. Edhe merruni me fëmijët tuaj, luani me fëmijët tuaj, ashtu si që kujdeseni për ushqimin, duhet kujdesim edhe për shëndetin mental. Për kushtoju në fëmijëve, edhe
qofshi, ju paqim gjithmonë, se pa ju, vallaj, jo, nuk shkon kot. Edhe ne pa ju, është, unë ju komplimentoj për iniciativën. Faleminderit shumë. Është knajtësi dhe faleminderit shumë që keni marrë një iniciativë të tillë, për ne vazhdojmë do jeni të hapur për çfarë do lloj tematike. Faleminderit për ftesën, faleminderit. Atë shifemi. Është kohë tani që të përshëndetemi. Në fakt, sa I përket intervistës, zhvyem me bllokun muzikor I kthehemi pas pak për t'i prezantuar dhe materialet e fundit.